Jo, i mirë, vallaj, mo, s'ka në pasaj. Letë më nërën të atjerë që është dhënë, letë ja majnë ka dhënë, saj, me të vërteta ja e ka prunë Kosovën, dhe në si të pikë, ta shpisho këtë atjertë, veç, njërë ka punën shkele shko, zdi që ka të thama ma tepër, veç, aja është i duhur me konë të, po, që me bon. A pësënit që i ka më liru prej? Paj, vallaj, të nuk po më në di, da alerohet veç, të thashe thona, të na të le farë i të këtimin, veç pishin edhe ju, tash nuk muna me thonë që alerohet, tash të rohet veç më mërmene që po. Ga një geci me një intervjis ka thonë që nuk ka luftu hashim. O, ga një geci me detë për ta, edhe s'kam kur farë komendit. Njeri që fletë sëtë kështu nështë, ashtu për ati s'ka kur gjumë, tjetër shka zdi që ka thonë.